Jemi rikthyer në studio, po flasim për përplasjen midis kryeministrit Rama edhe televizionit Raj 3 për shkak të dokumentarit që ky televizion ka transmetuar ditën e diel. Zoti Ali Zoti, dua t'ju pyes, e tha dhe Çani, e thot edhe Rama në reagimin e vetë që ne jemi një dëm kolateral, pra e ka psuar Shqipëria për shkak të faktit që ata duan të godasin Melonin. Në gjykimin tuaj, i besoni kësaj teorie ju që vërtet jemi një dëm kolateral dhe gjithë këto reagimet e Ramës të një pasnjëshme për ditë që nga dita e hënë dhe sot që flasim dhe që me gjasa do vijojnë deri të dielën, po e po që do shfaqet pjesa 2 e dokumentarit. Gjithë këto reagime vërtet e ka hallin tek imazhi i Shqipërisë apo ky dokumentar ka nxjerr disa fakte që e shqetësojnë atë? Se në fakt nuk është se nuk janë thënë dhe këtu. Shikon, edhe ato për vllajën e tij. Kam një qasje në shpjegimet e mia, që mbase nuk i stem për, nuk i përshtatet shumë tavolinës ose tavolinave. Unë shikoj skandalet e Shqipërisë, më i madhi është Shqipëria sot është gati më e vogël se Kosova, sipas të dhënave. Për shkak të shpopullimit. Po. Shqipëria përshkon në skandale akoma më të mëdha duke pasur këtë njerëz mbi krye. Dhe fatkeqësisht teatri jon, komedia që është dhe për të qeshur, nëse shikon nga ana e intelektit e mendimit, është për të qarë nëse shikon nga ana e mjerimit. Ka arritur nuk në këtë vend që kostot që do marrë Shqipëria, ky vend i vogël, që ka kaluar diktatura, trishtime, pushtime, çdo duash quaj, bashkë me Kosovën ande. Po. Ka një njerëz i cili ne sa do të përpiqem edhe unë përpiqem me zell të orientoj atë analizën time aty ku mendoj, shkojmë në një farm teatro. Kjo që bën Raj, në rast parë e dëmton Shqipërinë se flet për kryeministin e Shqipërisë. Por ai që dëmton Shqipërinë nuk është Raj, po është kryeministri i cili ka ndërtuar një Shqipëri me njerëz që ikin me valixhe me dollar, me njerëz që kanë ndërtuar këtu pastrimin e parave, me një media të blerë dhe me shqiptarë që zhdukën nga Shqipëria dhe me deklarata dhe me alianca kundra Kosovës. Ky është një krim kaq i madh që po i ndodh Shqipërisë, pikërisht ky njerëz. Dhe ne këtu në Shqipëri si opoziti kemi thënë, kemi stërthënë, ai vazhdon mbyt me median, ai vazhdon mbyt me të gjitha elementet që ka, me krimin, dhe ai në fund del në sy të botës dhe këtë tani këtë gjë nuk po e bëjmë vetëm ne më, se ne kemi bërë tokos, ka shtëruar, po e bëjnë mediat serioze. Kur e bëjnë dhe ata, ai ndihet pak më agresiv dhe më shqetësuar, por unë do ta them shqip fare. Sepse duke e zbukuruar që Rama fiton, Rama për mua në sy të botës sot është një hajdut. Rama është hajdut. Kjo fjala hajdut, hajdut është hajdut. Ai ka është një krye hajdut i cili ka projektuar që rreth tij shkojnë vetëm hajdutët. Dhe kur ja kapi thon hëngrën dardha. Ai është hajdut, e thon bio, kjo ngjit më shumë të populli. Sot Shqipëria ka me licencë kryeministin hajdut. Kaq, nuk ka asgjë tjetër. Se taktika hajdutët janë njerëz zgjuar, nuk janë budallë. Dhe shokët e vet, kur dalin me banda, shkon i thonë që ky është hajduti. Na tha kryta vjedhim, sa bëri ky. Pra, ai është një hajdut i shëmtuar, i cili zbukurohet me paratë e vjedhjes nëpërmjet estetikës dhe etikës së medias. Dhe fatkeqësi shumë e madhe për Shqipërinë. Kjo që ndodhte Raj, u mendoj që atë, duke qenë njëri pandër gjegje, sepse shteti fati një kombi është prej Lebonit, që vjen nga Franca, që ka qef Çani, thot fati një kombi është karakteri i tij dhe Gustav Lebon. Gustav Lebon, fati ka karakteri njeriu është fati i tij, fati njeriu është karakteri që ka ai. Po të dalësh në këtë lloj mënyre dhe të kundërpërgjigjesh dhe të bësh këtë lloj pra është fatkeqësia e këtij kombit. Unë them këtë gjë, opozita ku bëj pjesën, të gjej moralin e saj, të gjej moralshmën e saj, të identifikohet me njerëzit sepse kjo është e vetmja rrugë. A do jetë kjo e suksesshme? Që mund të thotë çfarë do nuk e dim, po e drejta duhet çuar deri në fund. Ka moralin sot opozita. Po mendoj që opozita brenda vetes ka shumë njerëz të moralshëm. Pa gjitha krangë, kudo ka njerëz të moralshëm. Ka njerëz shumë, ka njerëz të pa korruptuar. Ata që po denoncojnë këta njerëz janë të pa korruptuar. Edhe unë që bëj flasues mund të flas për veten, le ta gjej një sen. Pra ka njerëz pa korruptuar. Edhe zotnia, edhe shumë zotëri të tjerë po të bën opozitarët të unifikohen në kauzën e madhe. Pse si, e mundi si pislikun? Po pra, unë do thash dhe juve pra. Jo, edhe ty të thënë. Nga që po të bëheni. Jo, jo, po të përmblidhemi një, po, po të unifikohemi në qëndrimet tona. Jo, jo, po të unifikohemi dhe një njerëz të korruptuar e mund vetëm me pasurti. Dhe njerëz që të duam. Po praktikisht pra, ky është fendi, ky është fendi. Dhe po them që këtë ne do ta bëjmë. A është ama aktor teatri kështu Jingla Mingla, ai me ai për mua është drejtori i cirkut ka qenë të rjetën. Por përfitoj një vend tragjik. Ka një problem Rama me këtë çështje. Okej, ja ta përfundoj më tepër. Jo, dakord, dakord. Ta përfundoj. Domethënë, e para një Rama ka dalë mbrohet, por nuk kam parë ndonjë argument tek Rama.
Sepse Rama kërkon të thotë që shiko, ky është një dokumentar i neveritshëm, i provuar nga ku diun politika shqiptare këtu. Pa, pa, nga ata që janë mësuar ta baltosin Shqipërinë. Nga opozita. Në fakt ti ke dy gjëra këtu, ose je duke akuzuar që Raj që nga një televizion kot që e ka përhundësh opozita këtu dhe bën çati thonë këta këtu ku diun Gazbardi me shok kë kanë takuar këtu. Ose nga ana tjetër thu që këtu ka një komplot, pra Raj, televizion pra që shtetror i dali, ka një bashkëpunim me opozitën këtu dhe është një komplot kundër Ramës. Pra nuk qëndron, është një tezë pa sense. Para, e dyta Rama hyn në luftë me televizionin. Në fakt nuk është televizioni ka sjell zër aty. Pra, dakord, nëse Raj është tendencioz e paskaj nat Ramën. Pyetja shndrohet, po mirë, po prokurori i Napolit, po ku diun shefi i gjyqtari që thotë gjyqtari italian që Rama e ka porositë e ka emëruar si këshilltar për korrupsionin dhe thotë unë nuk kam dhënë dot aty asnjë këshill, s'm kam marrë asnjë këshill. Kam qenë vetëm me letra. Tani po të gjithë këta janë të gjithë pjesë e komplotit të Rajt. Do të thonë, ai përpiqet ndërtoj një skemë e cila logjikisht nuk qëndron dhe është shumë e dobët, është mirane. Nga ana tjetër, ka një lloj gjithë ideja që e trajton, ai trajton Raj sigurisht një televizion shqiptar, domethënë dhe mënyra se si reagon, fakti që shkon kap drejtorin e Raj dhe i thotë që pse e ke bërë këtë, domethënë i kërkon llogaritë drejtorit, është shumë tribale, shumë provinciale, domethënë shumë shqiptare, shqiptareske themi si mënyrë. Se ky është mësuar që shkon aty dhe kap këta shefat e oligarkëve që kanë nga i media për të marrë nga i tender tek Rama dhe kujton se funksionon e njëjta skemë me Raj. Kjo si keq kuptim për Raj, e kupton? Jo, po një sekondë, se e parë njërë... Si e të morë vesh, ta mëmë. E parë njërë kërë nuk kupton që ka të tjerë nivele kësi si komunikohet, nuk komunikohet në kryeministrin me drejtorin e televizionit. E parë, dyta kërë nuk kupton një gjë tjetër që edhe brenda vetë Rajt, nuk vendos drejtori se si e bën emisioni gazetarë, domethënë sepse aty është vend serioze, është vend tjetër, ka kaluar Adriatikun aty, domethënë nuk është më si ke ne që i thotë drejtorit, shikon, na duhet i bimi çiktit, kështu që ti do t'i biesh dhe ti. Pra, duke trajtuar Rajin në këtë mënyrë, ai ka trajtuar Rajin sigurisht një kujtim në televizion nga këto kioskat shqiptare që i mban këy me tendra. Dhe pikërisht këtu e ka fyer atë televizion dhe jo vetëm ka fyer këtë, por ka fyer gazetarinë italiane sepse sot ka pasur shumë reagime ndaj tij. Kështu që kjo për mua, reagimi i tij në vend vërë vetulla ka hequr ka nxjerr syt sepse reagimet i kanë dalë kundra. Shto pasaj fakti që ky do të vazhdojë, sa do mbaj Rama dy javë duke dhënë intervista në televizion italiane, përkundrazi i ka dhënë më shumë publicitet emisionit, besoj që seria 2 do jetë edhe më e parë. Dhe sigurisht që do ta dëmtoj më shumë. Do ta dëmtoj, thua ti Çani, sa do e dëmtoj kjo, në fakt? Nuk e di. Nuk e di, them deri, nuk arrit do ta, nuk arrit do ta llogariste efekt sepse është shumë e vështirë, them drejtën. Unë di një gjë që Rama për vite të tëra, edhe kur s'ka qenë edhe kur s'ka qenë kryeministër, të gjithëve na mbahet mend, të gjithë ata që janë marrë me media dhe me politikë, që Rama ishte një konsideroi një star shqiptar në mediat italiane. Ju më mbani mend, që ka qenë kryetar bashkie mirë në ata, që fliste italisht me veshjet e tij, me çorapet e kuqja dikur kur ishte kryetar bashkie. Pra se thua, Rama ka vite të tëra që është i përkëdhelur i mediave italiane. Dhe jo vetëm i Rajt, ka qenë në Raj, ka qenë në mediat e tjera që janë kundërshtare me Mediaset të gjitha këto. Dhe ndoshta për herë të parë një media serioz siç është Raj, i bëri dokumentar që në fund mënyrë e nxin dhe Ramën. Dakor? Tani pyetja ime është, do ta bëjmë pyetje. Nxin nga mama atë. U do të bëj një pyetje. A mjafton një dokumentar për të? Për të rrëzuar 25 vjet së thuash investim personal të Ramës tek media italiane? Kjo është pyetja ime. Kjo pyetje kërkon. A mjafton? Kjo pyetje kërkon përgjigje. Ku do të bëjmë media italiane? Imazhin e tij, Rama për shumë është shumë popullor në Itali, Ramën, italianët kur e shikojnë nga që ka dalë shpesh, e din në njerë kush është. Dashurisë me Meloni. E din në njerë kush është pra Rama, pra në qëse i personazh tjetër, ka dalë Rama, ti Rama ka dalë shumë shpesh. Çfarë edhe perandorit mund të bien për 2 ditë, për 2 orë. Nuk ka rëndësi kjo. Biles kur ke 25 vjet mund të bish për 2 ditë. Ka aksidente që ndodhin. Jo, kjo kush është historia njerëzimit. Nëse ka 500 vjet perandori dhe bie për 2 ditë, për 5 orë. Kjo jo 25 vjet investimi i Ramës, Rama është gëzuar. Rama është gëzuar me perandorin. Unë mendoj që Rama në Shqipëri për mua politikisht ka rënë. Ai do rinë në këtë botë në cirkull, nuk e di sa do i funksionojë, sepse Rama ka sot në mandatin e tretë gjysmën e qeverisë në Burg. Nëse do punonte Spaku do ishte edhe vetëm në Burg. Dhe Rama e zë mori dhe mandatin e katërt. Çfarë ti prodhoi Shqipërisë më vonë? Do ikin gjithë shqiptarë. Prodhon vetëm Majdut. Pra, projekti politik i Ramës ka rënë, ka vdekur. Rama është vetëm boj, është vetëm çorape.
Pra po them, projekti ti është një hajdut. Shqipëria sot, ai nuk prodhon asgjë më. E me gjithë ato? S'prodhon asgjë, s'ka politikë më. Ai sot del dhe thot, ja ka. Ai sot çfarë duhem ai? Është diku që ka pirë kilo aty, do të shkon pirë. Ju mendoni që është çmendur? La. Çmendur nuk ka. Jo, i çmendur nuk është ai, po ai, ai me këto gjëra do të kaloj lumin, domethënë. Kjo është. Qerama do ta mbroj veten. Patjetër, po. Ah, mirë, po ai ka një problem thelbësor. Sepse Rama është një individualitet i papërsëritshëm që problemin që e ka me veten kërkon tashes. Ta nxjerrë jashtë vetes. Pra, ky është vetëm kryeministri në historinë e njerëzimit që fshihet mbas vendit të tij. Fshihet mbas Shqipërisë. Pas është bërë shteti pra asheri i vogël. Si kapiten që fshihet mbas Anijes. Ai do të jetë aty. Aty. Prit. Do të jetë me prezencën e tij dhe tregoj shembullin e tij. Ai ka vënë. Jo të fshihet thot, unë do mbroj Shqipërinë thot sepse gjithë të sun korruptiv që i dedikohet personalisht atij dhe rrethit të ngushtë të tij, do t'ja shesi Shqipërisë, si sulm ndaj Shqipërisë. E kuptoni, këto janë reminiscenca të diktaturës. Kështu thoshin, jemi të rrethuar nga imperialistët, revizionistët, dilim mëngjes në zbor, ktheheshim darkë, prisnin vinë, amerikanët nuk vinin, shkonin në shtëpi, dilim prapë, prisnin nesër, është mbajt 50 vjet ky popull me këtë lloj orkestre. Pra, çfarë ndodh? Bazohen në ideologji. Ndërsa shqiptarëve u thotë po na sulmojnë ata. Atyre u thotë shikose un po mbroj Shqipërinë dhe un kam do ta mbroj këtë. Shqiptarëve u thotë që janë këta i duan të na prishin këtë mrekulli që kam ndërtuar un këtu. E kupton? Pra ky do të vër syzet njerëzve që s'kan as miopi, as hipermetropi. Pra ky do t'i bëj, do t'u vëj dioptrin, pra ky do t'i bëj të dëmtoj syt, e kupton? Edhe veshët që shqiptarët mos kenë që i shkrim brillant para një javë. Thoshte, të mbyllim sytë veshët dhe gojën dhe duar të rkasim për spakun. Ishte shumë e bukur ajo. Dakord, ky është problemi, lidhja e syve, po lidhën sytë, marroj loja, iku. Dhe ky e njeh mirë këtë pjesë. Mirë po, mbrapa kuintave, ka një vërtet tjetër të madhe. Që është? Që ne, këtë kryeministër duhet t'ja heqim Shqipërisë, t'ja shkulim Shqipërisë. Sepse, ky kryeministër, po mirë, mos u bëni keq. Jo, nuk po. Ky kryeministër ka rekorde në 13 vjet, ka rekorde që na thot do hymë në Europë dhe Europa nuk e qas. Ja i festoj, prit, a i ka shampanjë. Shampanjë të gjitha. Ajo është e shara fare. Këtë kryeministër sot, bota e barazon me Vučićin, të lutem të mbaroj. Ky kryeministër sot ka rekord më negativ në historitë Kosovë-Shqipëri. Ky kryeministër ka rekordet më të këqija ekonomike. Dhe kjo është detyra e kryeministri. Se ku e gjën forcën ky, që të përfaqësoj Shqipërinë, prosperitetin dhe zhvillimin, dhe të filloj të bëj luftë, edhe se këtu brenda thot Çani e ka mbyllur, fakt një pjesë mirë e ka mbyllur, të filloj luftën dhe më tan Adriatikun. Do të flasim më së mëri. Ky merr guximin të hidhet në det pa ditur dhe not. Se mirë makinën se di. Dakor, po edhe not, nuk di, edhe do të dalë në Apenine. Dakor, ti mbushim mendin edhe atyre që Shqipëria është një baçë me lule. Fush me lule, pa. Dhe ju po më dëmtoni imazhin. Ju do thyeni hundët. Në që se do vazhdoni... Tu ka një element... Shtu se kërë Shqipëris, që Shqipëria është ky. Pa, po zotja di zotë. Argumentet shumë pak dhe direkte, të këzotrit. Argumentet që hodhi zotria, që tha që është kryeministri me këto elemente që qëndrojnë, ekonomi edhe marrëdhëniet me ndërkombëtare, ku ka një gjë që mua më shqetësoj shumë dhe vazhdo më shqetësoj të mërësisht. Ato elita që ka Shqipëria, nuk po akuzojmë masën e cila është shtypur, vjen nga tra... Nuk po jim në halë... Elitat shqiptare, që jetojnë dhe në perëndim, që jetojnë dhe Shqipëri shkrimtare. Si nuk del njeri edhe? Ky është problemi thelpsor që intelektual, ti thonë këti njeri ju, ore, ti bëj një letër se që bënin në tëre, kur dhe kanë dindonin, të ka opozita, ti bëj një letër, ore, e shkatrove Shqipërin, ore, ikën gjysma Shqiptarve, po shkatron marrëdhënit me fqinjët, po shkatron këtë, po bënë, ku janë këta? Po këta gjithi shkojnë ati që ti japin e i roga i analizë, pra ne kombi është në vdekje. Pse si dalin atë ti thojnë, zotri, një letër nga Franca, një letër nga Roma, këta piktorët që i mera ju bënë dy ekspozita. Pra ndaj demokracia nuk e mba në vetëm opozita, dhe gjithi turnë opozitës e mba në gjithë shoqëria. Ti thotë, që po bënë me Kosovën, që probleme kemi Italinë, po që probleme këtë me Greqinë. Dalin më në intelektorës, se në bot, kur ndodhi revolucioni në Poloni, do një njërës të feze, do një shkrimtarë. Që një ju madhë, ku janë shqiptarë? Apo presin të marrë një të shtypin e i botin e shpi botimi? Pra demokracia, jeton në grupin e lidhës, me dhime serios, që ti vinë, në produktin, ti thonë, ku shkondi mërë zëndi? Kjo që ndodhja ti për Shqipërinë, qoftë edhe mënyrën, pra i afër mi jota, po njështë të du që i ka nga i qi, për në shkatronë e vetë gjithë, sa ne ku shkojmë në aeroport, jemi shqiptarë, në thonë mafiosë. Pra, kjo është kështu funksionon demokracia, nuk mund të bëjnë as 5 veta, as 10 veta, as 500 veta.
Këtu duhet mbajtë, dhe unë mendoj që këtu është bashkëtiku i madhë shqiptarë, a i ka blerë, sepse jo të gjithë intelektuale shqiptarë, shqite, jo bën nga 5 ekspozita, jo të gjithëve, cave, analisët shumë të mirë shqiptarë, shqite, dhe duhet të gjithë këtu, dhe s'po e them, unë po tisha në studio me ca tjerë, dhe ja thoi, si ka mundësi që dini gjdo herë mbroni vetëm e Tiranë, shaj e një herë, si kur të vitë edhe nga qeli, me si e të dërgonde, do ta kishte një gjithë keqë. Një cen, një... Atërë, këshu, zhvillohet opozitarizmi në Shqipëri, dhe këshu mbrojt demokracia në Shqipëri. Po vetëm opozita në Shqipëri, hajde e shajmë gjithë ditën më, e shajmë në bi, nuk bën asherë, dëkordë dhe më rejvë, zbën, nuk bën bërë bërë në rejvë. Shqipëria është në narkozë. Po të qani, e ke një përgjigje për pyetjen që ngritë vetë? Për këtë pyetje? Pyetjen që nëse një dokumentar do arrit të prishi imazhin 25 vjeçar që ka krijuar Rama, thëti. Jo, unë mendoj... Se edhe si pyetje për të gjithë të rryes, po ti veta, e ke një përgjigje për këtë? Unë modestisht mendoj që nuk e prish vetëm dokumentar, do duan shumë, pa do duhet të ishin shumë dokumentar. D'akord? Disa zëra, dhe jo vetëm të rajë. Pa. Duhet ishte një fushat e vazhdushme. Pa. Dhe unë mendoj që këtu ka rol njerëzit. Ajo që thot Alizot, pa. Këtu ka rol njerëzit. Njerëzit dhe ka qëndrime publike për vëndin për kongin. Po të është e qëka tjetër. Për ta mbyllu si ide. Se në pjotë i erë, da tha, me ndonë se mund të prishtë një imazhin nga i dokumentarë, ndërko që a i ka 30 vjetë që investonë në mjede italiane. Vazhdojnë në prishtje. Unë mendoj që rikë, që se këtu me dhe një rasë izoluar, kjo do kaloj, si shkanë kaluar shumë gjëra, dakor? Që se këtë rasë nuk është izoluar dhe këtë rasët tjera, atëre të shofim. Sigurisht që Rama do jetë në halë, dhe që se, për shumë, mjetë italiane ka një, e mbajnë dhe e mbajnë dhe e mbajnë dhe e bëjnë, e bëjnë kërë e fjalë. A do mundet të bëjnë, a do kena interes të bëjnë, a do kena arsye, nuk e di. Si do reagojë Rama, nuk e dim. Ajo që unë di, është kjo. Diri ta një e kam bërë. Në përgjithësi, njerëzit e shtetet e vogla, vëndet e vogla, dhe të pafuqishme si Shqipëria, të pafuqishme janë, jo vetëm kuptimin ekonomik, po ekonomik, ushtarak, vëndet e vogla si demografi e tjere tjere. Përgjithësi, opozitat... Për gjithësi, korupcion. Po, opozitat e këtyre vëndeve, të cilat janë të pengura të vinë në pushtet, dakord? Se këtu, ne, e kemi thënë që, për mua, këtu nuk është demokraci. Këtu jemi një tjetër regjim, është një regjim i brigjë, s'ka një demokracinë. Atëre, opozitat duhet të shfrytëzojnë këtë rast, ose duhet të shfrytëzojnë këtë rast, në qoftë se nuk e ka shfrytëzuar këtë rast. Shfrytëzojnë gjithë shoqëria këtë rast. Ja ta mbaroj. Edhe shkrimtarët gjithashtu shfrytëzojnë. Nuk e kupton, shoqëria është shfrytëzon. Edhe një herë pra. Bashkë me opozitën. Edhe një herë pra. PR-i këtu është i njerëzve, le të themi njerëzve që kërkojnë vendin e Ramës, ma nuk po themi njerëzve këtu kot në përgjithësi. Ka njerëz që me siguri që ndërojnë dhe në detyrën që është ai. Qoftë me idealizëm, thon po ti e mund, do ta bëj kështu. Po, dhe ka të tillë, nuk është se s'ka. Bile po i shprehin ambicjet, dita ditës. Problemi është, a mjafton vetëm idealizmi i këtyre njerëzve për studio, që Rama të dobësohet dhe që ata t'ja zë vendin? Jo, duhet dhe pak makiavelizm, që do thot, për shembull, X-i që do të zë vendin Edi Ramës, që duhet të bëjt tani me Rajin? A i zotëri i Shqipëri, do t'jetë te Raj tani në këto moment, do dërgoj njerëz të ti ekipin. Pra, në qëse do që një qështje, ta bësh vërtet qështje, dosje të madhe të vazhdoj, s'mu ta nështim në shumë të fatit. Me disa status në Facebook, po, Twitter. Tani për shumë, unë po t'isha kryetari opozitës sot, po t'isha unë, që të bëja, gjeja e parë që të bëja, do merja për shumë, ko po them, Tomorin, Gencin, Erlën dhe Gysin, që i kam njerës të mjë, dhe thoshja, ju që flisit dhe italisht, ju që jeni dhe jurist dhe intelektuale, urgent, në Rom, që do një këtu ju, obla? Shkoni dhe lëboni atje. Është gjëja më e madhe që do të shpopullosh, ë? Kush ta që s'do ta bëjnë ja të dëgjoj. Jo, më falni sekond, mos e shpopullosh. Se ka dhënë ka tezën e tij. Po tani kuptoj, e po ti. O zotëri do të them. Çka ka me një tjetër me këtë bëjmë? Mi po bëre shaka ti, kjo që u thash për të parë seriozisht, bie edhe kjo. E kupton ti bën bjek me mua kështu, po bjek vetëm, po i djeg tezën. Ka nevojë për seriozitet. Sot Partia Demokratike ka një ekip të shkoj të ri në Rom 2 javë, 3 javë, 1 muaj valla. Vajti ardhi më, nuk thënë drin atje, jo. Se ja ku është Roma, një orë larg është. Po ti thesh Domeni Ramës Roma tash. Ja pra, po jo më kthash Domeni Ramës. Ne vendosim luftën në Rom. E thash nuk e thash Domeni Ramës. Po unë nuk e thash Domeni Ramës. Ku dëgjove? E shpik ti tani këtu. Më thesh personazh italian, ka dominuar televizionet. Po më pra po, a u kap një dokumentar që është kundër të po se ha pra se këtë keni ju bujë, nuk dëgjoni, ti thani po shkruaje dhe hop, të erdhi batut. Se na akuzove ne që nuk dëgjoni. Ja, jam shumë. O gjeso me gjithë respektin. Qartë, qartë. Një opozitë serioze, me që të mori ka të drejtë. Do të shkojë atë. Po jo, unë mund ta zë si shembull mëva, po ti isha unë çdo bëj. Do të bëj ti po të citoje. Do ta shfryzoj këtë moment thotë. Pra, përgjigjja për Erlën, se pyetja Erlës është A mund të prishesh, a mund të goditet Rama nga një dokumentar ku ka 30 vjetë që ka darë si personaj pozitiv në Itali?
Unë them, me logik, duhet sa vite që imazhi ti degradohet. Sëse ku ke 30 vite që del si super personazh, s'mu degradohesh në një dokumentar. Unë besoj këtë që... Që të degradohet, këtu duhet një punë shumë e fort anti. Pra duhet shkuar atje te burimi. Shkoni atje, ka këll që të bëjnë. Mirë, duhet lek, duhet e para. Ka filluar degradohet me vita, sepse çdo maune me drogë që kapet në kufi, çdo lajm për mafia shqiptare, çdo lajm që ka për korrupsionin apo që dalin atje, sigurisht që dëmton figurën e Ramës. Pra figura e Ramës nuk besoj që italianët befas nga një artist pa një bandit tek raj. Tek raj thjesht panoramën plot nga me puzzle-n e përditshëm që ata shohin për lajme, sepse ata shohin drogën që ata dinë që për shembull antimafia shqiptare italiane vjen këtu dhe thotë që ka lidhje Ndrangheta apo pason para të Shqipërisë, sepse ato lajme dalin në Itali. Këtu do jetë tërë që ndosht drogën për atë sugjerim. E hodhe edhe një çani që doja ta pyesja. Unë vetë tezën për ta kundërshtuar Gysin, në fund zot ta kundërshtuar, por kam një ide komplet tjetër me kjo. Çfarë? Unë mendoj që në gjuhën e politikës, fjala korrupsion dhe fjala, ku diun, i korruptuar apo... Hajdut. Nuk ka të njëjtin tingull. Si? Si që ka për shumë kër e përdorin mediat, kër e përdorin ata prokurorët, gjykatësit. Mes tyre, ata e kuptojnë njëri tjetrin. Për shumë, mos këtoni ju se në Italia, po në Amerika, po ku dhe qoftë, kur Ramës i thonë hajdut, ata skandalizohen. Se edhe ata vetë janë nga pak hajdut. Pra, edhe njerë, mundon, le t'jemi me këmë tokë. Nuk është se ata janë ëngjëj dhe kjo kësu është djalli. Se për e ndamë botën këshu, do t'je shumë naiv, do t'mos të lezuar asë një libër një jetën tënde. Pra, ata nuk janë zhjithur me krimin e organizuar, ata nuk kanë zëvëndës... Ata mund t'je dhe më shumë se kash, problemi që ata din t'a bëjnë, mund t'je dhe më shumë se kash. Po, ata din t'a bëjnë, se ju për mundonit i thoni njerëzve, që ka ca njerëz shumë të pasër, shumë të qartë që janë ata ndej, dhe ka ca njerë shumë të pisë që janë këta këtej. Por mua e keni gabim, është një mënyrë shumë manekiane, do pa thëmë. Pra, është një mënyrë shumë naive për ta parë botën. Po, manekiane. është një mënyrë shumë naive për ta parë botën. Po, t'jap disa elemente, më fare. Meloni, edhe Raj, edhe drejtori Raj, edhe Meloni, që nuk është ndoshta mika e ti me e mirë, unë jemi bindur që nuk e bëjnë të analisi, bëjnë në studio. Që të skandalizohen, ore mos që ka bërë kjo Rama. Jo, e la, të lutem. Jo, atyre si bëtë... Bota është një bullshit nga gjitha anët. I vetë në dyshime, di kush është. Ka njerës i din të fshejnë bullshitin, ka njerës i nuk din të fshejnë. Atyre, rikëtu. Letë rikëtu. Letë rikëtu. Kjo term që përmënde... Pjesa tjetër është koto vlash moral, është lo. Ku ka moral politika? Në politikë, pra. Ka një moral. Nuk ka. Jo këtë moral e korupcionit që thua. Këtë moral nuk existon. Se unë mendoj që erdhe këtu ku desha unë. Okej. Tani ti thej... U bëtyje bëra dhe vjetë tonë. Do të thot, ti thej që kjo ndodhë rëndonë politikë, po në politikë ka një loj regullë, një moral. Në moment që kjo është publike, këthejtë në skandal dhe t'i nga politikë. Dhe jetë dreqen. Po, pëse t'a jetë dreqen Rama në Shqipëri? Ka në impresion? Ky është element, jo. Ka në impresion Rama në Shqipëri t'i jetë dreqen? Për shumë, du t'marë shumë. Mi e presionin t'i jetë dreqen? Du t'marë shumë rast. Për nuk e jetë Rama dhe me presion për presion. Rama bën lu... Jo, po t'ke presion e durim, jo vedhe. Presion të mamon dhe presion me që kam vite tëra që danin për studio, dhe këtu fuz dhe Tomoni se e bëri sot, dhe që nga një skandal, qoftë sa dojnë mafjet, etiketojnë Edi Ramën, Ramës që i them unë, i thonë hajdut, për mua i bëjmë derë, nuk i bëjmë asit dëmë. Po nuk luftohet këshu një kryeministër, pra duke i thënë hajdut. Jo, kam njëra tjera, shumë të rafinuara. Ta thotë zotja Lizoti për gjenë e ti. Shiko, ka një gjithë, se e thash vazhdova, ne duke parë gjithmonë botën nga kjo pengjeria jonë që është bërë pisë, është ndyrë fare dhe mendojmë që gjithë bota është kru. Jo, bota ka disa standarte, pra ndaj funksionon, ose ne nuk funksionojmë si ata. Ata funksionojnë ndryshën nga ne. Në botë nuk vje dhe të presjoni, po nëse ndodhë diqka e tjilë dhe ka ndodhër me një eurodeputet Gjerman të ne, që sekretari vetë ka marrë dhe mendojnë që mund të këtë marrë para nga kinezët që nuk e di njëri fare, a i ka dhënë vetë dorëheqen pa e ka thënë asë njëri fare. Pra du të themi gjithë se të thonë një është Gjermanija është ande. Nuk ka rëndësi. Kur dalin edhe në Europën lindore, edhe në Poloni, edhe në Çeki, edhe në Ungari, mos po thëmë dhe në Serbi, po të ndodhë kjo, që të dilti kjo video, ose të ketë një gjë lidhje me njëri ka ishte afert kryeministit, për narkotrafik,
Nuk po flasim ne këtu për këtë gjërë. Në narkotrafik, bota është shumë e ndjeshme. Trafik ndërkombëtar. Po flasim për laborator kokainë. Unë jam marë, duke qenë pa një farkohë, në pasion duke lexuar, dhe kam lexuar për Meksikën e Kolumbinë, Hondurasin e gjithë të vëndët andej. Ekuadorin. Dhe kam parë që ndërtimi i laboratorëve, më ndi qanit lutëm, po, të kokainës. Të kokainës. Po erdhë një lajmë tani, shumë për ty e kam. Për mua, mirë, më thuaj. E di si ishtë lajmë i fundit, para 4 minutash. Në gjoni me vëmëndje, nuk e di se në cilin televizion, po ma nisim tani. Dhe këtë ti mund të konfirmosh me stafin. Kryeministri i Spanjës konfideron dorëheqjen. Po, e vërtet. Rama 2 pika, mos u dorëzo. Po shaperle, po është lajmi i fundit kjo. Rama 2 pika, i thot kryeministri spanjoll. Po më valla, po më valla. Mund të jetë humor, më duket. Nuk është. Kush është humor? Në fakt ka bërë një reagim në Twitter Rama. Tanë ndjen keq më thonë, më thot se ai konzeron këtu Ogenza, nuk e ka vetë, di shkon gjë ka ka më sa e kryeministri spanjoll. Jo pse gjigant. Ti di që ka se ka shumë shumë si mos e ndorë një pikë më se ka vetë rekomandim të Rama. E thash më tu të sukses Rama me vërtetë. Se do vrisë më turëshë, bëmë. Edhe ra lajmi fiks. Jo dëgjoj. Kjo mua si jo patjetër bëkën asi. Po kish mjerim. Kjo është mjerim. Kjo është për dia. Kish mjerim. Po unë kam dhënë argument për ty. Po dia është për dia. Tani tani nëse ne vim vërdall këtu të diskutojmë, diskutojmë. Sa humori zi. Ky guxon. Pa shuka që jam me një njerëz, sepse tash nuk na nuk jena shohin njerëzit, njerëz ordinar, më tash po nuk po e fshin ta drejtoj shtetin. Nuk e fshin lojën kryeministrut. Po ç'a loja, më ç'a loja. O të mor jepi të lutem, vazhdo. E tani si do të vash të se di të pasur analizën. Do të çaj me vërtet. Si do të bëhet kjo? Frikë. Çani ti të thoja se e nisa ta them disa herë. Pra edhe një herë. Bota ka të këqijat e saj. Relativizimi, përgjithësimi i gjëje, në këtë botë ka një luftë të përhershme ndaj të mirës dhe të keqës. Dhe ata që janë mendimtarë, ata që janë politikanë, dhe çdo njeri mund të përzihet, mund të bëhet pjesë me të keqen. U bëre platonik. Jo, mund të bëhet pjesë me të keqen. Po ka një gjë, kur dominon kaq shumë e keqja. Kur lumi është kaq i madh në Shqipëri, kur jeta nuk ka kaq vlerë në Shqipëri, kur gjysma e popullsisë në një vend kaq të mirë, të bukur e të vogël, kanë ikur gjithë se vidhen. Kjo është tragjedi dhe i pari vendi bën humor. Tani këtu bie dakord me ty. Nuk është fajti, është fajon. A këtë nësë aje bën këtë gjë, dhe jo vetëm i opozitës, është faj studentëve, këtyre studentëve që vinë vërdal dhe pinë kafe gjithë ditën, që kryeministri ju thotë, e, ma mbaje vetër. Kjo tani kjo është problem të gjërorë, dhe hajde t'i thrasim njerëzit, jo themi, më lidhë i mene se ka ardhur një i të shmëndur, që ka paguar gjithë dhe i ka bërë të shmëndur, i paguar me para dhe i blenë, dhe janë rahat, dhe për shkatron një, i ka blerë, është narkonës kjo mo, i ka mbytur, Qani, me qënë se e përmëndet ti, i ka blerë, dhe i gjithëm, po kjo është lajmër, gjimnaj që më zrinë që këtu se është përmë kjo mo, Twitterin e Ramës, mundem të lezoj pak të lutëm, ndërkohë që kryeministri spanjoll Pedro Sánchez, një sekond, zoti Gjykutaj, zoti Gjykutaj, ndërkohë që kryeministri spanjoll Pedro Sánchez thotë se po mendon të japi dorëheqjen teksa bashortja e tij po përballet me një hetim gjyqësor pas akuzave për korrupsion, ka ardhur ky reagimi i zotit Edi Rama, dhe unë po e lexoj. I dashur Sánchez, është privilegj që të kem miqsinë tuaj dhe mundësinë për të punuar me ju në këto kohë të trazuara për vlerat dhe parimet në të cilat besojmë dhe luftojmë. Të kesh ty si udhëheqës televizje sonë socialiste, do të thotë të udhëheqemi në përpjekjet tona nga një njerëz me mençuri dhe integritet të pamohueshëm. Ju keni të gjithë mbështetjen tonë në këto kohë ku më shumë se kurrë nevojitet qëndrueshmërinë ndaj gënjeshtarëve, shpifësve dhe manipuluesve të fakteve nga skajet e sferës politike. Është nderë të qëndroj pranë jush. Arritja juaj e presidencës së qeverisë përmes zgjedhjeve të ndershme dhe legjitime dhe fal politikës së ndershmërisë, solidaritetit dhe vullnetit të pamëshirshëm për dialog që keni dhënë për kombin tuaj është një arsye bindëse për të vazhduar luftën për Spanjën, për Europën dhe për të gjithë ne. Kur mos u dorëzo, kur mos u dorëzo, mos dysho kur se e vërteta do të bizotroj miku im i dashur. Benny Hill Show. Kjo është spektakël deri. Shkruan Edi Rama. Edi drejtësinë spanjolle. Kur mos u dorëzo, çani kishte të drejtë. Sa drejtësi shpifje thot. Ajo është mënyrë të sjellurit politike në çdo vend të Europës. Po kapin sandara dhe japin dorëgjën së lejë me drejtësi. Ky thot kur mos u dorëzo. Jo, ne më katojmë që citojmë ata. Ela. Po si jo të katojmë, më kata tani. Jo, është kryeministri bën ai tani, është reagim. Unë citoj ty her pasere që je thjesht deputet o burr. Edhe them, ka thonë të bëra Rizoti, si mos citoj tani. Thjesht je bën nga dashuria, ti mendon që u di diçka. Po eksi bën detyrë. Edhe po ramë do bën nga detyra, kam detyrë më ato citoj. Kjo që lexove ti, se ka një top fjalë, më fal Gence, po më bëj përshtypje thotë. Arritja juaj e presidencës së qeverisë përmes zgjedhjeve të ndershme dhe legjitime dhe fal politikës së ndershme.
kujto se mund vjedhësh votat në Spanjë. Nëse këto elementet të internacionalizmë. Me zjedhe dhe dhe ndershme të në Spanjë. Nëse këto internacionalizmë të komtarë. Mos dërzimi. Në dhe bol që ti. Pa i thush ka me zjedhe të njëra dhe ndershme. Si të duk të kjo gjë? Dëgjo. Mos dërzimi. Ska që e komentoj. E diti që një të çmendur nga një të mençur e ndan një perde imagjinare. Është shumë e vështirë. Kjo është devianc për shembull. Kjo që i thot ati, ati do me thënë i certifikon zgjedhje dhe ati i thot procesin e gruas të ndë, është fake, i thot. E këtë thënë, mësu dorzo, mire kakve, unë jam deri këtu, i thot. Jo dhe mësu dorzo, kur mësu dorzo? Kur mësu dorzo, i thot. Ribo u rap aty, i thot, mësu lëviz, i thot mbretri Spanjës. E kupton, e shi, shiko, ti e 100% i vetë përmbajtur, nuk i thua këto. Se ka një vetë disiplini, a kupton, po këtë do të shfrytëzoj edhe rasin spanyol, mos dhe një ras tjetër në Australi, dhe ati do i qoj telegram këtë, e kupton, këtë si Olga që do të martoj vajzën me zezbën, e kupton, dhe dërgon dhe letra, dhe koqin, po koqin erdi, koqin do t'i vide këti, për dhëndër, ma një mënë këtë fjallë. Ta që qa ndodhë? Ky përfiton, do të shikoni shumë shpejt që ky do bëjnë insinuata, do shpiki ngjarje. Do shpiki ngjarje tash i shpejt. Dakor, sepse duhet luam me memorien, e shiko. Ky telefoni kur flet, regjistrohet biseda dhe e thot në këtë orë ke fol me filanin, këta e zhbër karta memorjes këtij populli. Nxjerr një ngjarje nesër ky që del hero. E kupton se këtë punë ka bërë gjithë jetën, se ky nuk është i kryeministër i cili rri me prosperitetin e vendit të tij, rri me produktin, me institucion, me sigurinë juridike, me qëndrimin ndaj pronës që të rri siç i takon si zotëria atje. Po ky e mbështet të gjithë suksesin e tij që sepse nuk e thot ky, duhet ta dekriptojmë ne këtë, mbi shpopullimin, mbi kapjen e medias, mbi kapjen e drejtësisë, mbi kapjen e opozitës, blerjen e opozitës, e kupton, bler lulin, edhe thot opozita, si gjendje është opozita, po do thot. Po mirë. Po se do të bëjë. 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 Lash në fund, apo këto vozit e leon të rëndasë. Të vagoni madra me lash, nuk e futa ke pasa gjerë. Në regu. Ani zoti, ju kam një pyetje. Ja ta përfundoj një gjokutoj dhe kam një pyetje. Ky kryeministri jon, e kuptante, ky nuk është kryeministri shqiptarve. Pastaj, si person fizik, talentin e ka të panëshëm, dakord. Dhe unë jam shumë dakord, që këti t'i kryohat një qeveri në miniatur, se këtë nuk rritë do të pa urdhëruar, e kupton? Dhe do t'i me i grupë vullnetarësh, që këtë nga ora 8 dhe i nga ora 4, ti drejtoj, e kupton ti, qofte dhe një terë, e kupton? Do një zgjidhje këtë, se këtë nuk është rasin këtë grupë. Ka mu një zgjidhje, bo gjenë se pasë nuk e di, të ndryshen e një kushtetutës. Si? Të ndryshojnë në një kushtetutës. Shiko, për para se të vim aty ka zgjidhje tjera më të mira. Pra, nga Republikë Parlamentare të bëhet monarki kushtetutës. Monarki, bre. Sepse, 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 në qëse një opinion publik, një individ, se për që gjithë e bëtë nga individ, nuk dalon do të mirën nga e keqja, kjo është fundi një shoqëri. Nga dojnjerë, nga maru bashkë, dhe pra, letra hidhet në kosh, urina nuk bëhet, hape kranë, bëhet në tualet, a e kupto, këta më kaqë bazike, sa që kjo që ka të tyrën të bëjt të punë, kjo është shëmbull i shtot hape kranë. Ogen, ka vetëm një problem, se ti mendoj që e mirë dhe e keqja janë veç e veç? Jo, një sekund. Shiko tash, çani. Sofizmi, shiko. Nuk është sofizmi, ne përzihem. Po punërat e barda me Zeza, pse duhet të jem bashk? Urdhë? A është defekt ajo vetë ajo u ishin skandalizimi. E kupton? Po ja që jam bashk. Përzihet e mira me të keqes si urat e Zeza, me urat e barda. E di çfarë më thon kjo? Që ta bësh urën orën ta pish në orën 10, se vjen nga mama. Po. E kjo është historia. Ne, të na bër kë. Të na bër kë. Se është i fort tubot. E ka bën me fort. Jo, jo, jo. Çani, çani, mos e bën diferenca jo. Pra, apo jo. O zotri. Kjo pra. Ai nuk e ka bër të duke ushtiru të demokratikisht. E ka bër se thonë jam më i fort, është kaq. E mira e keqja janë nuk janë bashk, janë luftëtarë të përjetshëm. Kam bar jo. Luftëtarë të përjetëshëm. Jo, jam bashkëtutë të përjetëshëm. Bashkëtutë të përjetëshëm. Me antimorali. Jam bashkëtutë të përjetëshëm. Jeni dashur Çani. Jeni platonikë. Zoti, jeni platonikë, vazhdoni. Çani, besoni te mira dhe e keqja dhe besoni te drejtësia absolute. Nuk ekzistojnë, harrojeni këto. Qose niseni nga këto premisa, i keni analizë gabim. Ali Zoti, humi Çani. E keqja nuk mund të përdoret luftuar. Kjo është parimi. Ore, edhe macja me miun, e kam thënë një herë në një emision të erë, valla. Historikisht macja me miun i konsideruar si armiq apo.
Por janë të interesuar që të ketë. Ata janë bashkë më vaj gjithkohon, po se rrata e përmirësuar. Ne kur ishim që të vegjim, ne prishim gjithë. Jo, më do marrim shumë të thjeshtë njerëzat të përmirësuar. Kjo është problemi ju valla. Ore, ku drejtoni ku flisni valla? Barama është i qartë, drejtohet turmave. Ti gjen ku flet valla. Ku drejtohesh o plak? Pandash, pandash fitusa i valla, ai di. Ai ka kapur në tabelën e turmës. Çani të ka qëndesh inteligjencë. Jemi në fund, jemi në fund edhe dy pyetjet fundit kam. IQ ka që ekstreme, si ka mundësi ke rëndë ti në dashuri me Ramën? Unë nuk jam dashuri me Ramën, ba. Në interesi e ke? Jo, unë jam dashuri dhe me Berishën. Nuk kuptim profesional. Ka qënë dashuri, pësë shumë. Shiko, ej, kënajsia dhe dëgjuar janin, kënajsia dhe qefi im gjithë jetën ka qënë të kuptoj personajet dhe të kuptoj sjellet e tyre. Kisi temperament dhe karakter nuk dashuron dy gjëra njëkohësisht. Edhe njerë, ba. Edhe njerë, unë respektoj të fortin, dakord? Dhe jam gjithmonë me të dobtin. Besoj ti këtë e vërë apo jo? Po ama të fortit u rukaroj ti them që është i fortë. Respektove të fortin. Diferenca ime vëlla me ty në këtë analizë dikush është që ti mendon se Rama për të bërë kjo që është ka shkelur demokracinë, ka bërë këtë kapatë. Jo, jo, e ka bërë me forcë vëlla, me forcë. Ti të forcë nuk e merr, ti merresh mirë e keqja. Ç'është forca? Është forcë, nuk ka rëndësi është forcë negative apo pozitive. Është fuqi. Është fuqi, është pa. Dhuna edhe psikike dënohet, dhuna. Po dënohet pra. S'është forcë, është dhunë, dhunë. Zotri, kryeministri spanjoll atje. Ti e thua forcë për dënim. Do të bëj forcë. Ktu këtu më dëgjoj pak, të dëmbje. Ktu gjenc gjenc dënohet. Forca është vlerë, dhuna është krim. Gjenc shumbull. Mos bashko vlerë. O gjenc, o gjenc shumbull. Forca është vlerë. O gjenc, më dëgjoj. Gjenc me gjithë respektin, shumbull po të jap. Më mirë. Kryeministri spanjoll, kryeministri spanjoll vëlla. Në natyrë e Spanjë. Këtu nuk tu. Kur të mëndë dajme, por s'ka më natyrë e Spanjë. Ja të bëj pyetjen, ja të bëj pyetjen. Fundi në Spanjë, vëlla, s'ka bëj në Spanjë. Ta bëj pyetjen. Është në funksion debatit, vëlla. Ty të pëlqen, më kryeministri spanjoll, po për ty po jam duke fundi. Çfarë, djabi dorëheqën. Kryeministri spanjoll, vëlla, është gati djabi dorëheqën, dakord? Për shkak të gruas vet të implikuar në një afer korrupsioni. Jo se ka bërë ai. S'ka për ta, as gruas ka për ta dash, dorëheqën s'ka për ta dash. Po do të dëgjosh një sekondë apo jo? Po, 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 dëgjoj ti po. Si thot ai që duhet të jap dorëheqën? E diti? Jam gati. Se ka presion nga partia vet, vëlla. Rama, po të kishe presion. Presion po. Urdhon? Nuk ka presion pra. Po pse s'merr me felpi, po merr me llom llom, e mirë e keqe. Morë jeni vetë apo jo? Ora, do kuptoni më njëherë që kjo është thjesht çështje force dhe fuqie. Po morët, është mirë, është keq, është e drejtë, është e padrejtë. Është negative, është pozitive. Ju ka marr lumi. Unë kam që fillim të emision të thash, ku e gjeni, ku e keni janë Tiramën, o muturët. U them ku e keni janë Tiramën, muturët. A, ja, filloj kjo me janë Tiramën. O, zotri, një gjë, ore e keqa i qëtë me të keqë dhe me dreqë, o zotri. Ju vazhdoni e kona buri moral. Nuk lirë nga ndërë anë Tiramën, të lutë, pëse të rata pyësi ali zotin për atë që ti ngritë. Ja, pra, pëse është i fort, më duham s'duham ne, duham s'duham është i fort. Ja, se të sa të mbaroj qani, se s'po me lehë. Të ka futur lidhje në opozitës në atë, në Britanë, në Britanë. Dakor, e duke e ditur, më fal, duke e ditur lidhje opozitës do përfundonte atje, vëlla. Dhe nuk pati asnjë mundësi të ndalonte. Pyetja është pse Genc? Pse, vëlla? Atëre pranoni pafuqinë tuaj dhe këtu fillon debati. Pranoni pafuqinë tuaj. S'ka pafuqi atë. Është thjesht pafuqi. Jo, atentati, atentati, jo, atentati politik, atentati politik nuk është vlerë. Është pafuqia juaj, kaq po e them. Do dhoni pafuqinë tuaj. Një sekond. Çani ti edhe pak më parë një tezë. Që nuk e di nëse e kishe në kuptimin e parë të gjës apo jo, pritse do të pyes Alizotin. Te që opozita do duhet shkonte në Rom, të rrinte atje 2-3 javë edhe si opsion. Okej, pra, do të shkonte në. Po, tamam, po të isha unë kryetari i opozitës. Mi pra, të shkonte në raj. Tani, thash, nuk e di nëse e kishe në kuptimin e parë apo për t'i thënë opozitës që mbase duhet të jetë, duhet të reagojë më shumë edhe tek ata. Ne do të bëjmë kuptimin e parë, ishte kjo. Të lobon atje. Të parë. Shiko, tani, do të ta kryesalizojmë. Tani Çani është shumë simpatik dhe njëkohësisht po aq energjik. Dhe gjithë të pathosin e tij e kombinon dhe me humor. Po ka humor dhe jo, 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 e kombinon që humor, pra tek un vjen un qesh. A më dakor. Pastaj e them me atë qëllim që mos që të jesh në shtëpi deri na dëgjoj se bën shikë, mrzitem. Është shumë këndshëm. I vjen i marinuar. Edhe bra. Oj po loj po. E paketove më bukur. A duhet ta shfrytëzoni më mirë pra këtë mundësi. Jo, tani un kam një realist të vogël që themi fuqia e Ramës. Edhe një herë. Un kam i bindje që Shqipëria është mbas komunizmit ka qenë majt. Rama erdhi tek partia e madhe, partia Enver Hoxhës. Një pjesë e madhe mund thotë jo kështu Rama, jo. Rama, bile s'kam pasur debatet në PD, thonë jo Shqipëria është e majtë, Shqipëria është e majtë, sepse ishte e majtë, kishte një pjesë, një aparat të madhë të një sistemi totalitar, të cilët këdo të veja atje, bile s'kishte edhe një Barsalet që në mos e përmëndo të ndirin, si shti, një njëri me të me të ata veja, ata të votonin prapa të. Dhe aji mori një parti të majtë, e gjëbëri dhe mori me një elektorat të madhë të majtë,
PD-ja duhet kishte një njerëz si Berisha edhe të tjerët që rrethuan më vonë, të prodhonte shumë investime gjëra dhe mezi të fitonte zgjedhjet. Tani, nuk ka vetëm produkti Ramës. Ky është produkti i diktaturës komuniste, një partie ushtarake staliniste terroriste, e cila pati çdo cep në Shqipëri, reparte, oficera, sigurimsa, polici që ngla një parti kur shumë Shqipëria Partia Komuniste ka pasur 100 mijë anëtar. Ça dua të them? Pra, Rama erdhi tek partia e babait me shumë vota, sepse po të ishte Rama si talent, si individ, pra po flasim individi Rama, dhe të vishte këto çorape, dhe të ishte i biri një burgosur, ishte burgosur politik, do ta merrin të çmë, do ta degenerojnë në çdo lloj forme, do të kishte asnjë lloj seksi. Kishte alla këtu. Po bëj analizën time, po bëj analizën sa i fuqishëm është Rama. Dhe po vi këtu. Dhe po vi në një po vi sot. Pra, sot unë shikoj politikisht Ramën jo të fortë. Dhe nuk e them për opozitarizëm. Fakti që ai rrit dozën e investimit parave për të bler këdo, tregon që ai është i dobët. Po të ishte i fort Rama politikisht, do t'i merrte votat bio të njerëzit. Nuk do kishte nevojë për të fortit Elbasanit, nuk do kishte të fortë për të fortit Erberatit e Tiranës e tjerë, që zotëria nga Zanati i njeh më mirë. Që është përndar, që i ka dhe unë në fushat i kam hasur, kudo, por do kishte një Shqipëri më të zhvilluar, më ekonomike, dhe këtu do ishte i fortë reale. Jo i fortë estetik. Pra, Rama për mua, pse nuk është i fortë politikisht? Se e blen pushtetin. E blen në përpara, në përmjet parave të drogës. E blen dhe në mbyllur. Dhe unë them, a i mund të duket sot i fortë, dhe mund tjetë dukshëm dhe më i fortë se opozita. Por, unë mendoj, nëse kjo opozit bashkë me shoqërinë shqiptare, kombinohet, e heqet e përpunditësh. Pra unë shikoj pa të fortë dashë të dobët Ramën. Kjo është analiza ime. Është pa absolutisht po sepse unë jam plotësisht dakord me çfarë thot Tomori në raport me forcën e Ramën. Unë shoh Ramën shumë dobët. Sepse po të referohesh edhe teoritë politike, për shembull Hannah Arendt trajton forcën si diçka që lidhet me autoritetin dhe autoriteti lidhet me besueshmërinë që kanë njerëzit. Dhe Rama shumë i dobët. Rama mbjeton sigurisht nëpërmjet kapjes së qytetit, kapjes së institucioneve dhe ka një logjikë që sa më shumë ti je i dobët nga aspekti autoriteti, sa më pak besueshmëri ke, aq më shumë të duhen mjete korruptive që të mban bashkë pushtetin. Dhe aq më shumë i duhet pushtetet të tjera të kapen, pra një shtet paralel që të krijojë që ta mbajë pushtetin. Pra këtë po themi ne. Edhe unë mendoj këtë që shteti paralel prapë është i dobët, është i dobët përballë një force tjetër alternative e cila krijon besueshmëri. Pra kjo është e rrezikshme mendoj unë. Në qovë se do këtë përbal një alternativë të besush me shëqyri. Pra, atë që frejmë ngonë Ramës, ta prodhoj opozita, pra, këtë mendojnë. Unë mendojnë që Rama nuk bje nga, pra, unë e kam thënë gjithmonë, Rama është në kambalec. Mi afton një të shtyrë, po të ardhëzosh, paterizën a i shemet, bje, se i me paterizën mbatë. Problemi se s'ka kush e jep të shtyrë dhe ky është problemi i qartullin ku ne kemi i vjetë. Sepse duhet që opozita nga tjetër të ishte reformuar tani, të ishte një opozita re, me njerëz si Tomori apo si tjerë, të cilët pra, nuk janë pjesë e historisë të dështimeve, të korrupsionit, sepse ne them vërtet që Rama është i korruptuar. Po ne nuk mund të bëjmë, pse edhe ky popull tashmë vërtet është i sakatuar, i marr penge etj. Ky popull them e ka dhe aq ku diun inteligjencë të kuptojë që deri në fund fare ose të paktën ajo çfarë bën, ti et peng ky popull, është edhe fakti që më fal, edhe këta kur ishin votën. Pra, e thonë këtë njerëz, dhe nuk mund të afshejmë këtë. Dhe nuk mund të themi ne që ka pasur skandale, dhe në qeverinë e Zotit Berisha, dhe Zotit Berisha nuk ka ikur. Kështu që, në qofë se politika nuk reformohet, nuk rinovohet, në qofë se nuk vin, po nga dhe Zotit Basha letike, në regullë, pra, nuk po themë. E futa pashtu për lezet. Unë në qofë se e kam brytë në qikë Zotit Basha, e kam brytë, sepse është për balë Zotit Berisha, po t'ishte një dikush tjetër më ime pa tjetër, dhe t'ishte kjo tjetër. Tani, çështja është që prandaj duhet reformohet politika, prandaj ti duhet të ikësh kur humb zgjedhjet, sepse njerëzit ty të njohin si njëri që ke qeverisur keq, që ke dështuar, që ke qenë i korruptuar, që je fajtor për këto 33 vite. Dhe prandaj Rama qëndron, pra, nëse do ishte renovuar, ky do binte që sot. Që me këto skandale që i dalin, ti ky do ishte rrëzuar. Bisedë gjatë, që kemi kohë. Bisedë gjatë, në fakt, nuk kemi kohë. Do marr vetëm një shembull për të sensibilizuar pak një lajm, siç ka me qindra lajme që ikin tani, nuk sepse nga që janë këto, jo Raj, jo, 5D-ja, jo, Olsi, jo, bjenë gjithë to. E vutë ju para, tani u futë në fuqi, më duket nga një prilli, se tani në këtë muaj u futë në fuqi. Taksimi, pa, i profesionalet lira. Dje po t'i gjoja, se më smarve shumë bërë ekonomia, nuk futën fanat dhe vëtë, po dje po t'i gjoja, një person që po e shpëgote me shumë fjallë thjeshta. E vura rej që, a i thoshtë dhe ishe njëri serios, ishte këshu i partijet, ta, në Shqipëri ka vetëm 26 vjeta e prek kjo.
po 26 o 36, nuk e di sa ishin, po një gjë, kjo shifër ishte. Dhe unë mendoja, thashe vetë, tani jemi dhe këtu me të mori me Gecin. Ore, këta 26.000 veta, vla, dhe gjithë të dinë se këta e kanë kurisë ato. Ka dalë Rama, vla, e keni një deklaratë, bile doli në mbrojtje sociale që qarkullon, që thotë, deri 2029, vetëm po mos jem unë në këtë tokë, do i vendosim taksë biznesit vogël. Zero taksë biznesit vogël. E ka kështu deklaratë dhe e thekson disa herë. E mbani mend? Ka dalë një tanë. Tani fani sekond. Këta 30.000, vla, le të themi 30.000, se nuk janë më shumë, plus minus. Ke parë gjithë të dalin, qofse dhe si qytetar më thjesht. Ka reagime? Ku janë? Më tregova në Facebook. Ti do që të mblidhen në shesh. Në Facebook është maksimalist, Shani, është tezë që do të diskutoj. Jo, po mirë, qofse kanë Facebook të rigjë. Jo, jo, në Facebook, jo në Facebook. Jo, jo, jo. Mora se shumë, mora një shembull. Kjo ndodh me pensionistët. Ore zotri, ai, më fal fal, ai ka thënë me gojën plot, e ke me audio dhe video, që deri 2029 biznesi i vogël do ketë zero taks. Mi, s'është vetëm për biznesin e vogël, kjo prek shtresën e mesme, nuk prek... Ma një sekund, gjithë nga shtresë, profesionet e lirat, s'ta shumë biznesi i vogël, se e kam e thashë gëzirë. Profesionet e lirat, kërkojnë djes, ishte lapsus, profesionet e lirat. Kja në të rëndësishmit, në faksa, ato e mbajnë. Këta ishë 26.000 veta. Pejë. Se nuk po e ndjejnë ende efektin se është akoma e paqartë. Jo, filluan, filluan. Jo, ka ardhur aty se kam unë njerëz që njohën. E po, ende jo të gjithë, ëh. Ka shkuar vetëm një pjesë. Dhe ti thua që kur ta ndjen, kur të vin fatura, do të dodami fatin. Po nuk e ndjen. Po jo, mirë, ajo, fshihet diku tjetër lepuri. Ku? Se dhe ata Rama e di shumë mirë pra, që ata nuk do dalin sepse dhe ata vet gjen mënyra për të bubruar. Edhe pse s'kan paguar. Ka mënyrë. Po kjo është e vërteta, Orela. Jo, e vërtetë është. Po kjo është e vërteta, Orela. Bubrimi ka kosto të madhe. Me kë po flet? Edhe ata gjen mënyra për të bubruar pra. Këtë janë duke thënë, pra prandaj shoqëria nuk reagon pra. Edhe Ramsi e di këtë gjë. Po bubron. Ramsi nuk po bën një shtet të fortë në kuptimin që secili duhet të paguaj E thot me fjalë, po ndërkohë dhe i lë, se thon ky është vend i varfër, po ti po ta bënim këtë gjë të ngrihet të gjithë rrugë. Kjo është jam në fund Çani. Çani, jam në fund dhe kam një pyetje për Gjokutajn. Meqense të shtunën, po vajti. Po, sa shpejt nuk kemi sjell nuk kuptua fare. S'u kuptua, nuk ndjen. Është lemi mirë ky. Të shtunën Gjokutaj keni konventën. Tani, çfarë prisni konkretisht nga kjo konvent? Çfarë do bëni se të gjithë kanë qenë shumë të angazhuar dhe na ka bërë përshtypje fakti që dha ata që kanë dalë kundra Metës? Ose që Meta i ka akuzuar në një farë mënyrë, kanë qenë me detyra konkrete në këtë konvent. Kur është konventa, Arela? Të shtunën. Të shtunën në orën 10. Do të shtyhet. Pse? Po se të dilën është dokumentari Rajt. Hiqni vëmendjen. Jo, po ta bëjmë brapa, hiqni vëmendjen, më ta bëjmë parë. Jo, të lëni dokumentarin e Rajt dhe pastaj ta shtymi një javë. Shiko. Është gjunar, do marrë vëmendjen kjo. Shiko. Po të thash nesër. Nuk kam vendosje. Nuk kam vendosje. Nuk është ky rasti çan. Po ja ta kuptojmë çfarë presin nga. Prezidenti, ky është një propozim i cili duhet bër atje në forume. Se kështu unë do e bëj timen. Çiko, Ela, është në mbyllje dhe unë do të them konventat si që janë gjithë këto kuvëndet që ka PD-ja. Po, do të emrojnë forumet një tjetër, mirë ato statuti cili ka risi, ku në nepotizmit, krajinizmit e këto fenomenet, cilët janë konstatuar rrugës, do të caktohen 5 prioritetet që ka Partia e Lirisë për 10 vitë, arshme, dhe me thënë kundër shpopullimit, fuqizimit të bujqësis, shtimit të popullësis së Shqipëris, në lidhje me tregun, arsimin, pensione, të reformën në pensione. Dhe që minutazhi është ka që shkurtër, sa që... Jo që t'i shpjegojmë të gjitha, po qëfar pristi konkretisht, do zgjidhni... Jo, nuk ka, shiko... Po për Monikën, zotin Gjokutaj, se nuk e pamë sot të ka jo lista, nuk ishte Gjokundi. Konventa shkonë, ne nuk shkojmë atë që të bubrojmë. Edhe të qovëm që do dali. Oke, për ju zunja kremalli, a duhet ishte apo jo? Janë qatë në dokumentet dhe forumet që do të zgjidhen. Oke, mi pra, po zunja kremalli, Monika, mungon të sot nga jo që pam, që shpalli zoti Meta? Ku mungon të? Të lista. No, ishte kandidatët për president, zëvëndës president. Shiko, duhet të kuptosh një gjë, zunja Monika nuk ka kandiduar vetë. Dhe ajo ka thënë para parlamentit, nuk e di para një anë. Jo se është përjashtuar, pra. Jo, një sekund. Dhe e pyetë, do kandidoni apo jo, ju lutem, do kandidoni apo jo, dhe tha që unë nuk kandidoj, thamë, si person kandidoj me ide. A kuptot? Sigurisht që në atë parti ka dhe persona që mendojnë ndryshe, të gjitha do shpalosen konvent, gjithë do e në aty, do e live, nga fillimin fund, të gjithë do të marri fjallën, do thonë mendimin e tyre, statuti pranon fraksionin, bile dhe fraksionin brënda fraksionit,
Pa, kështu që çiko pa, ajo nuk kandidon sepse ajo po detyrohet kandidoj kundër burrit. Kush po detyrohet? Monika. Jo, nuk po detyrohet. Sepse detyrohet. Po pra, sepse ajo do të konkurroj për kryesi dhe ajo që tash gjë. Po mëse ta shpjegoj më sa më kundër. Ti më shpjegon unë çka? Po tash. Unë më të them unë alternativën tjetër. Unë as i dhan gjë njerëzve më kundër. Ne 2 minuta ko kemi. Gjenci, ju më ja ja mbas statutit jam ta shpjegoj çik. Mbas statutit ka dy mënyra. Ose njëri nga të dy të tërhiqet vullnetarisht, ose të kalojë në votim. Kaq. Okej, pra, në çështë do kalojë në votim, ajo do konkuroj për kryesi. Dhe ajo do që ajo të jetë antare kryesie, do të marrë më shumë vota se burri. Është shteruar këtë. Po më mirë. Po themi një fjalë vetëm. Do të marr po më të marr vota më shumë. Nisojan kontributor nga burri. Nisojan kontributor. Po pra, po futet nga burri gru. Kush do? Ore, nuk ka se. Zoti Gjykuta. Pse ka këtë status? Edhe një pyetje të fundit kam unë. Ky është rast, kshu është pra. Zoti Gjykuta, edhe një pyetje të fundit kam unë. Tani ju jeni avokati i Berishës, ndërkohë jeni edhe në krah të Metës, jeni antar kryesi i PL-s. Këto akuzat e të dyve, jo, se kam të konflikti interesit, as pak. Po këto akuzat e të dyve drejtuar SPAK-ut në gjykimin tuaj, si ju duken, si cilësoni, si jurist, si profesionist? Unë jo më kodë ju thash që kapje drejtësis përcakton një konstruksion të njëjtë fjalie dhe të njëjtin verb, sepse ata mund të janë atemojnë, problemi është që ata janë misionar dhe mesazher. Pra, arrestimi i Berishës është një alarm për drejtësinë shqiptare, sepse SPAK-u sot është masha në dorën e këtij kryeministri, e kupton, që do të hapi rrugën për 2025-ën. Është herë e tretë që tentohet me Berishën. Një herë me lulin që pezulloi, herën e dytë me vulën dhe me logon, herë e tretë ishte procesi. Pra, kjo është lehtësisht e kuptueshme dhe këto janë të dirigjuara nga ky kryeministër i cili opozitën këtu e fut në burg, ndërsa kryeministri i Spanjës do ta mbajë në detyrë me ses bën. Okej, e kuptova. Çani, batuta fundit për ta mbyllur se kemi tek arritur. Për ta mbyllur. Mos harrojmë. Të dy të morë, se ka qëllë. Mos harrojmë. Po të ndjek. Të fortët bëjnë gjithmonë atë që munden. Të doptit vuajnë gjithmonë atë që duhet vuajnë. Këtë mos harrojmë asnjë. Ciceroni. Kjo është e batutave. Jo, kjo është e fuqi vivi. Të fortët bëjnë gjithmonë atë që munden, të doptit vuajnë atë që duhet të vuajnë. Okej, me këtë po e mendoj që ne jemi shumë fortë në këtë moment. Po të nisim nga kjo premisë, do shikon që analiza s'ka të fortë tani. Ta mbyllja Lizotit tani. I fortë është kushdo deri 10 minuta para se të lëpushë. Për ta mbyllja Lizotit tani. Unë mendoj që ne jemi të fortë. Që nuk marrim asnjëri në telefon. Jemi më të fortë çu kur është. Dhe nuk zihemi edhe kë mendoj që ai është më i dopt dhe më beso. Ti mund të rresh nga afër, unë nuk e njoh, por me sa psikologjikisht ai atë dridhjen e zërit, ai do jetë në fazën, është në fazën e dridhjes për pushtet. Ai jeton vetëm me pushtet. Dhe pushteti i tij kur ushtron blerën dhe forcën, anaren që thaj, atëherë është shumë i dobët. Është në rënën e tij sepse ai s'ka asnjë autoritet më. Ai lëpihet drejtorave, kryeministri, që mos i japin në mënyrë lëpirje, lëpirje dhe kërcënim për të fituar autoritetin. Një lider, një burr shteti ka vetëm një forcë, është autoriteti. Nëse s'e ka, nuk e ka më. Kështu ai ka ngelur një kaçak i vogël që do blej derisa ti marrin parat ose ta marrin me gjithë para. Faktet flasin ndryshe. Jo, me këtë Lizoti do ta mbyll. Alizotit falenderoj. Zoti Gjykuta edhe ty Mërtieri, Çanit falenderoj, po me Alizotin. Alizoti është gjatë shumë, do të thoshë vetëm i batut kaq. Po ja, pra një fjalë tha Alizoti. Takohemi të hënën tani në orën 21 si gjithmonë, natën e mirë.